Përshëndetje miq, si gjithmonë jemi me një Beats Line 07, cili është bërë voice assistant dhe aplikacioni full up. Tani po bëjmë dhe testimin e saj. Zotëria është në garë nga Kosova edhe çdo gjë përfundoi me sukses. Tani do bëjmë dhe hapin e bagazhit. Ju shikoni bagazhi u hap. Bëjmë dhe mbylljen. Ju shikoni po mbyllet. Këto janë gjitha aplikacionet që duhet. Tani do bëj dhe ndezjen e makinës nga distanca. Dham komandën, presim. Okej, u mor komanda. U ndez makina, edhe pse është e ndezur makina që qëndron e mbyllur, nuk është se hapet. Tani bëjmë dhe fikjen e makinës. Makina u fik dhe shikoni dhe pasqyrat do të mbyllen. Në moment që makina ndizet, hapen pasqyrat, por nuk hapet si makinë. Po e ndezim përsëri dhe do bëjmë testimin e kondicionerit. Këtu kemi edhe ngrohje ftohjen e sedileve që nga këtu mund të japin komandat e gjithçka tjetër. Do të presim disa sekonda të në pjesa e ftohjes derisa makina të marrë komandat e veta. Siç shikoni këtu kemi ndezur pjesën e xhamit para për defrost. Kemi xhamat mbrapa, pasqyrat për defrost. Kemi sedilën e shoferit, sedilën e pasagjerit para, mbrapa çdo gjë. Siç shikoni u ndez dhe sedilja. Të nderuar miq, normalisht kjo është një aplikacion që e bën punën mjaft të lehtë për të komanduar makinën nga distanca.